Për të diskutuar gjitha këto zhvillime, por gjithashtu për ndalur edhe tek çështjet e tjera të cilat kanë të bëjnë me aktualitetin në Kosovë, sepse për shembull atje sot janë sekuestruar pronat e Milan Radojčić, i cili ishte personi që ka qëndruar pas sulmeve të 24 shtatorit në banjë të Zveçanit. Kam kënaqësinë që të kemi një komunikim të drejtë për drejtë analistin Fatmir Shehollin. Zoti Shehollin, mirëmbrëma, kënaqësi që jemi së bashku. Me mbroma edhe juve, knasia është edhe imja. Do doja tani se afinimisht me faktin që nuk pati një pakt në Bruksel me spalve, por nuk besoj se është më surprizë përderisa edhe në zyrën e tij Albin Kurti, gjithashtu edhe Aleksandar Vučić nga ana tjetër kanë deklaruar se nuk do të ketë një marrëveshje të paktën me çështjen e dinarit përderisa të dy qëndrojnë në llogore të ndara dhe nuk kanë asnjë pikë lëshimi për mënyrën se si duhet të bëhet kjo çështje. Gjithsesi, si pat sot këto zhvillime dhe faktin që për shembull Bislimi ka deklaruar që ne i pranuam ato që na tha Lajçak, por Serbia nuk ishte e gatshme dhe kërkoj më shumë kohë. Po si duket, Bashkimi Evropian ka bërë një hap para dhe ka disa çështje që ndoshta në takimin e radhës edhe mund të kemi ndonjë dakordim, por nga prizme kjo çështje e cila ka të bëjë me dinarin është dërgim i sovranitetit të Kosovës në Bruksel që nuk na u ka dashur fare. Dhe kjo është dështim i kësaj qeverie, sepse për çështje të brendshme nuk duhet të shkojmë dhe të bisedojmë në Bruksel, por sidoqoftë kjo tash ka hyrë në agjendë, por do të jetë një takim pas dy javësh dhe besoj se do të jetë edhe takimi i fundit sa i përket kësaj çështje, me që në qershor kemi zgjedhjen në Bashkimin Evropian. Dhe ju mendoni që zgjedhjet në Bashkimin Evropian do të ndikojnë apo Kosova bën mirë që të zgjidhë disa çështje përpara se vëmendja të mos jetë më tek ajo, por tek zhvillimet e brendshme që do të ketë Unioni dhe ndoshta edhe të ndryshim të politikave, varet se çfarë do të prodhojë rezultati i zgjedhjeve, zoti Shehollin? Bashkimi Evropian nuk i ndryshon parimet e veta, pavarësisht ta do t'i kuptojmë ne. Dakor, them që me zgjedhje mund të rriten ndikimet e vendeve jo mike me Shqipërinë dhe me Kosovën, varet se çfarë mund të ndodhë nga rezultate, prandaj e shtrej kështu. Po, pajtohem plotësisht me juve, kjo mund të na kushtoj shumë, sepse siç duket zgjedhjet për Parlamentin Evropian në bazë të asaj që po i lexojmë këto hulumtime të vendeve të ndryshme, nuk na shkon për favor veçanërisht Kosovës, dhe ky parim mund të na sjellë probleme në të ardhmen që kushtet ndryshme të jenë edhe më të fuqishme se që janë. Mm-hmm. Prandaj konsideroj që kjo qeveri e Republikës tonë do të ishte shumë e nevojshme që t'i kryen të gjitha këto obligime, sepse disa obligime janë të lidhura edhe me antarësimin në Këshillin Evropian. Zotë Qeholli, sa vlerë kanë këto përpjekje për një vazhdim të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, kur Serbia dhe presidenti Vučić kanë ngritur një grup pune për të penguar pra ose për të lobuar kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës? Po, sa patëm rastin të shofëm në një takim të qeverisë dhe njerëzve të koalicionit të presidentit Serbisë, që ai nuk e fshehi fare dhe tha që të krijohet një grup i fuqishëm, edhe pse tha se shansat i kanë shumë minimale që të arrijnë këtë, që të luftojnë kundër Këshillit, kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin Evropian. Dhe i sugjeroi ministrat e ardhshëm të qeverisë, sepse në Serbi ende nuk është formuar qeveria, që këto grupe punuese ata të punojnë dhe t'jau shpjegojnë, si thoshte ai, t'jau sqarojnë vendeve, 27 vendeve antare të Bashkimit Evropian, që pa e formuar asociacionin e komunave me shumicë serbe, nuk mund të ketë kinse antarësim të Kosovës në Këshillin Evropian. Por dëshiroj ta theksoj këtë çështje për juve ndoshta edhe ekskluzivisht sonte, se Kosova e ka kusht dërgimin e statutit të asociacionit komunave me shumicë serbe në gjykatën kushtetuese nëse dëshiron të jetë pjesë e Këshillit Evropian. Pra deri atëherë është kohë seanca 18 prillit ose nuk kemi çfarë presim? Po unë po besoj që kjo qeveri nëse dëshiron që të na trasoj rrugën drejt Evropës, atëherë është e nevojshme që këtë çështje ta kryen. Përndryshe Kosova nuk do të jetë fare në rend të ditës të Këshillit për antarësim në Këshillin Evropian, nëse këtë çështje
nuk e bën, jo mi formua asociacionin, por ta dërgoj draft statutin e asociacionit komunave me shumicë serbe në gjykatën kushtetuese, hiç para më vonë se para një ore e kemi deklaratën publike edhe që Gjermania ka vën kusht për këtë çështje që kjo nëse nuk bëhet, atëherë Kosova nuk mund të jetë pjesë Këshillit Evropian. Zotë Sheholli, me kaq shumë kushte në lidhje me këtë çështje që vjen nga ndërkombëtarët, a është çështja e dinarit një tërheqje ose largim vëmendjeje e zgjedhur nga qeveria e Albin Kurtit në këtë moment në mënyrë pra që të mos merret me çështjen madhore të asociacionit, por e gjithë vëmendja ndërkombëtare edhe takimet në Bruksel të zhvillohen jo për asociacionin dhe për marrveshjen e Ohrit në 18 mars të vitit kaluar, por përqendrohen tek çështja e dinarit, e cila gjithsesi në raport me dy të tjerat mbetet më e vogël. Keni të drejt plotësisht se ne këtu kemi edhe shumë çështje tjera që Zoti Kurti, duke ditur që kemi hyrë në vitin elektoral, themi në vitin zgjedhor, ai po mundohet me format ndryshme ta lajthit popullin dhe në një farë forme të qetë në harres një çështje shumë të rëndësishme duke provuar çështje tjera. Unë nuk po e thom se nuk është dashur që të sekuestrohen sot dje, ose nesër, ose për parat, gjitha këto që ju i pohuat në hymjen e juaj sot në Mitrovicë të Veriut. Po, të flasim pak më vonë, po, për këtë çështje, po. Po, një prej tyre, pastaj sot në kuvendin e Kosovës keni pasur çështje që kanë bëjnë me librat, me disa çështje të arsimit, që mundohet vëmendja totalisht të dërgohet për opinion diku tjetër, kurse ne, siç është një farë, po dhe nuk është fort proverb popullor, po na ka hyrë elefanti në dhomë dhe po themi nuk po e shohim. Prandaj ky problem i asociacionit komuna me shumicë serbe si me Kurtin, si pa Kurtin, ky do ta përcjell Kosovën, ky është obligim ndërkombëtar. Kjo çështje si sot, si nesër, si pas 6 muajve do të na pret, por është më mirë që detyrat të kryjmë shumë më herët sepse mas zgjedhjeve në Parlamentin Evropian mund të na vendosen edhe kushte tjera lëtësuese të cilat do të jenë shumë të vështira për Kosovën. Sa është vlera ose çfarë pasurish ju sekuestruan Milan Radojčić gjatë ditës së sotme, një lajm i cili u pa në mediat kosovare, ndërsa edhe pasi ndodhi ngjarja, Ministria e Brendshme e Kosovës pati publikuar disa pamje që duke një pasuri maramendëse, vila luksoze, ambiente shumë të mëdha të cilat zotëroheshin prej tij. Sheholli. Çështja e parë është që nuk guxon të krekoset qeveria e Kosovës me këtë arritur të sodit. Kjo është e arritur absolute edhe e vetmja prokuria speciale e Republikës Kosovës në krye me kryeprokurorin Blerim Isufaj. Është vendim i kryeprokurorit Blerim Isufaj të prokurisë speciale të Kosovës që kjo çështje ndodh. Pra, krekosje që dikush të merë poena këtu, mas pari këtë çështje duhet ta lëmë onash. Nuk është e arritur Albin Kurtit, e as e Gjelal Sveslës, e as kujt. Kjo është çështje e drejtësisë, e prokurorisë speciale. Kjo është çështja e parë. Sa i përket sekuestrimit të tij, se kjo është sekuestrim, kjo është mos... Sekuestrim, po. Para përfundimtarës, po. Para përfundimtarës, do të ka përcej një çështje ligjore, etjera, do të shofëm si do të shkojnë këto veprime. Dhe gjitha këto sekuestrimet që janë bërë, unë së du konsultova me një avokat dhe e pyta, a i tha që nuk guxon askush të përdor automjetet që sekuestrohen, se duhen fjalë që për i Ministria Punëve të Brendshme është duke i përdor disa automjetet e ti. Ajo që unë kam kuptuar sot nga disa burimet mija, flitet dikur, edhe nga ajo vila që është atje në kufi me Serbin, pastaj edhe ato që ka e nxjet në vila, edhe ato maheret që sekuestruar. Edhe këto të sodit flitet për një shumë maramendëse edhe armët, natyrisht armatimi i madh, diku ka 5 miliard euro, e gjithë shuma e gjitha këtyre të luajtshme dhe të paluajtshme. Të paluajtshme, pra, edhe cilat, prona edhe të tjera, po. Po, të cilat janë konfiskua. Se çfarë veprimesh do të jenë në tardhmen, kjo i mbetet drejtësisë të shifët, sepse kjo është një sekuestrim me një mas përkoshme e cila në bazë
kodit procedurës penale vazhdojnë më tutje dhe do të shohim se si do të vazhdoj. Por, Poeri Pohoj është arritur e Prokurorisë Speciale të Republikës Kosovës dhe jo e Qeverisë së Kosovës. Do të shohim fakti që para disa kohësh u shfaq në një foto me Marko Gjuric, pra pikërisht Milan Radojčić. Çfarë do të thotë kjo në lidhje me raportin që Beogradi zyrtar ka patur me këtë individ? Ka më ndonjë dyshim që pas Milan Radojčić qëndrojnë zyrtarët më të lartë të Serbisë? Po pys më larg se 15 minuta para se të kyçemi te ju, e kemi një komunikat të partis politike cila quhet Lista Serbe dhe cila i duhet në mbrojtje absolute pikrisht personi për cilën po flitni ju. Pra, nëse një parti politike në Kosovë i del në mbrojtje për shkak të sekuestrimit që është bërë, ju duhet ta dini vetë se ai në Serbi jo veç me Marko Gjuricin, por me gjithë establishmentin politik qeveritar dhe presidencial i ka marrëdhënit e shkëlqyeshme. Vetëm para një muajve, ai ka fituar një tender të 8 milion euro, kompania e tij, dhe kjo flet që Serbia nuk e ka ndërmend që të mirët me çështje drejtësisë lidhur me rastin Banjska, pra fuqia e këtij njeriu, fatkeqësisht, është fuqi e cila në asnjë moment nuk është zbutur, dhe nga takimet që kam me shumë serb lokal në Kosovë, edhe në 6 komunat poshtë lumit Tibër, edhe në veri, ata ende e përjetojnë këtë person si herot të tyre. Dhe kjo flet shumë për diskursin e serbëve në koncept të perceptimit, është një numër shumë i vogël i njerëzve, ndoshta e kanë edhe për i frikës, edhe për shumë çështjeve të tjera, por ajo që dihet është që ky njeri është në listë zezë amerikane. E qarë, po. Dhe britaneze dhe gjermane, dhe që janë ngri rasetet, atë që po di unë ato që ka çështjet që bëjnë këto çështje, por që ka një marrëdhënie dhe një çështje të jashtëzakonshme me Vučićin, me të gjithë establishmentin politik në Serbi, këtu dilem nuk ka, se për ndryshe, ky njeri, pas gjithasaj që ka ndodhë me aktin paramilitar në Bansk, vendin e ka në Burg, nuk e ka në Liri. Është ai duke u përgatitur për një tjetër sulm, siç kanë deklaruar institucionet e Kosovës, madje edhe vetë kryeministri apo presidenti Javosa Osmani, teksa e kanë përmendur edhe me emër nominalisht që ai është duke u përgatitur për një tjetër sulm, kësaj herë në Rashk, në Mosgaboj kanë paralajmëruar para disa javësh. Nga informacionet që ju keni, ka diçka të vërtetë këtu, zoti Sheholli? Që them të vërtetën, unë kam pasur kontakte me faktorin ndërkombëtar, me njerëz të inteligjencës të KFOR-it, domthonë të NATO-s në Kosovë, dhe me pastaj përfaqësues të Euleksit. Këto deklaratat e Gjelal Sveçles, ministrit punëve të mbrëmshme, por nga njëherë edhe të kryeministrit Kurti, se në kufim me Kosovën po stërviten 400 terrorista, apo si duhesh ja u ngjesëm emrin, nuk u mlon shumë për shtypje se këte e bëjnë pikrisht për marketing të brendshëm. Nga faktori ndërkombëtar, e kom vërejt edhe nga bisedat me ta, që është e pamundshme, jo 400 sifar që ka e ata që po stërvitin, por Serbia mundet me 400.000 njerëz të provoj... Trupa ushtarake nuk arrin dot gjë. Por do të balafaqohet si kur më parë me forcen më të fuqishme botnore që quhet NATO. Dhe këtë Serbia e din. A do të ketë çështje individuale, kso ne kemi për çdo ditë dje par dje keni kallje të veturave të disa serbëve të cilët punojnë në institucionet Republikës Kosovës. Kso çështje të këtilla mund të kemi. Por se do të dikush do të provojë na hyjë neve kështu me tanka e me këto çështje, kjo është çështje që po mundohen popullin ta friksojnë, nuk bën mi friksu popullin e Kosovës, as Kurti, as Gjelal Sveçla, as askush, dhe jam i prirë që ti besoj shumë më shumë komunikatave dhe bisedave që i kam me faktorin ndërkombëtar të sigurisë. Janë provokim pamjet që publikoi kryeministri i Kosovës para disa javësh që duket ushtria serbe në kufi me Kosovën brenda territorit të tyre, por si të qoftë një distancë të pa precedent?
Për zotin tash po shkojmë unë edhe ti, e marrim një dron dhe ata janë tash aty. Ata serb aty që shkojnë, edhe tash janë. Mm-hmm. Ne mund çdo ditë të vendosim pamje të këtilla, sepse ata janë aty. Por mos harroni. Po cili është qëllimi i tyre që janë aty? Kjo është pyetja sot i shehollit. Që e tash pikrisht duhet të përgjigjem këtë. NATO-ja. Jo vetëm për ata njerëz aty që shetisin te kufiri me Kosovën, por edhe në kazerma të ushtrisë së Serbisë, edhe midis Beogradit, edhe kudo të qoftë, i kanë të sakta të dhënat për jo vetëm çka posedojnë ata nga armatimi, por edhe për çështje shumë tjera sensitive. Prandaj duhet të flajmë dathun, NATO jashtë në Kosovë, ne jemi shteti pavarë dhe sovran dhe kemi mbrojtjen më të fuqishme në botë. Pra, deklaratat të këtila të njerëzve me pushtet të veshur, në këtë rast ministrit punët branshme, po nga njerë edhe të kryeministrit, duhet të jenë shumë matë matura dhe mështë të bëjmë për elektorat që t'i friksojnë qytetarët se kinë se nesër do të bëhet luft. Jo, në Kosovë nuk do të kitë luft, në Kosovë është NATO-ja, në Kosovë janë forcat ndërkombëtare të Euleksit, në Kosovë është policia Kosovës, në Kosovë janë forcat e sigurisë Kosovës dhe nuk ka kurfar arsye për shqetësime të këtilla. Çështje individuale mund të ketë, sepse ka gjithkohë në botë, edhe në Shqipëri ka. Por në veri të Kosovës duhet të jemi më të kujdesshëm, të bashkëbisedojmë me serb. Atje jena në prag tash të një referendumi për zgjedhje për katër komunat. Për arsye se duhet të kemi zgjedhje demokratike. Dhe i ka takuar Albin Kurti kryet e komunave atje. Si e pat këtë lëvizje të kryet të qeverisë së Kosovës, zoti Shehulli, duke marrë parasysh se kryet e komunave fillimisht ishte reciprociteti i targave në nëntor të vitit 2022, mos gaboj që nisi tensionet e mëdha, po më pas edhe zgjedhjet me vetëm 3% pjesëmarrje duket se sollën gjitha edhe viktimat fatkeqësisht siç ndodhi në rastin e arrestimit policor afër Bunjakut, i cili u vra në 24 shtator të vitit kaluar në banjë të Zveçanit. Do të isha shumë i lumtur që zoti Kurti si kryeministri i Republikës së Kosovës, mas zgjedhjeve që do të mbahen, mas referendumit që do të mbahet tash me 21 prill dhe do të kemi zgjedhje demokratike dhe do të fitojnë demokracia, që ky ta bën vizitën pikrisht në ato komuna ku e bëri tash, kur do të jenë kryetarët e zgjedhur demokratik. Mos cilësohet si një provokim ky pastaj zoti Shehulli se aty do të jenë kryetar serb, nuk do të jenë këta që janë aktualisht. Ata janë qytetarë të Republikës së Kosovës pavarësisht nacionalitetit. Kosova është shtet multietnik dhe si till, kryeministri është kryeminist edhe i tyre. Kryeministri i Kosovës ka ministër serb në qeverinë e Republikës vet, bile ka një zëvendës ministër serb i cili ka qenë pjesë e ushtrisë serbisë në vitin 99. E kuptoj. Do të shohim, duhet ndalem pak tek zgjedhjet e parakoshme në Kosovë, është një tezë e cila është diskutuar së fundmi, por Albin Kurti ka deklaruar nëse opozita do ne e shpërndajmë parlamentin, por një vit nuk ka mbetur më shumë deri tek momenti kur zgjedhjet mbahen të rregullta, pra sepse u vjen rendi për t'i mbajtur. Zgjedhjet e parakoshme në këtë moment, çfarë do të thonin fillimisht për Kosovën në ambientin e brendshëm, por edhe për forcat e tjera të cilat duke marrë parasysh se Kosova e ka mendjen tek zgjedhjet mund të shfrytëzonin këtë situatë për të krijuar ndoshta edhe destabilizim. Këtu jemi në disa çështje shumë serioze sa i përket shtetit Kosovës. Këto obligime ndërkombëtare që i kemi, kjo qeveri duhet të kryej pavarësisht që doon qeveria e zotit Kurti, pavarësisht që vjen në kundërshtim me vetë fjalët e tij se ka luftuar kundër Zajednicës, ka ardhur në pushtet pikrisht duke luftuar këtë Zajednicën dhe i ka ra shorti pikrisht kësaj qeverie që ta formoj këtë... Po edhe tokën që i dha manastirit të Deçanit, edhe ai ka qenë një premtim që s'do bëj kur. Po ju mërë ka bëll protesta Kurti në pat tranue dhe pastaj ai e shifni e bruni vendimin i tillë është ky. Do më kështu, një tri javë ditë e monë këtë krynësin dhe pastaj lëshon pe kështu për toke. Kështu do të vendoset edhe për dinarin. Kështu do të bëj Kurti, nuk besoj që do të shkojmë në zgjedhje të parakoshme. Mm-hmm. Mund të ndodhë 2-3 muaj ditë para se të qenë zgjedhjet e rregullta. Sepse Kurti me këtë ofertën e opozitës, e janë më japni numrat edhe unë po vi me juve, kjo nuk shkon kështu. Nëse në çdo fushë ke dështuar, në atë që e ke premtuar, atëherë duhet të japësh dorëheqje. Çka të duhet opozita? Ajo ka shumicën absolute në Parlament të Kosovës. Nuk e nevojitet fare opozita për rëzimin e qeverisë. Prandaj jam shumë skeptik që fare ky do të na
do të shkojmë në zgjedhje, por do të presim edhe 5-6 muaj derisa të vjen radha e zgjedhjeve të rregullta. Fiton sërish Albin Kurti, zoti Sheholli? Tashun nuk mirëm shumë me këto spekulimet e disa agjensive që i bëjnë disa hulumtime e tjera e tjera. Më falni, se jam pak i griposur, por nga dy hulumtime që i kam parë shumë kredibile të dy organizatave ndërkombëtare, për cilat të besueshme, po janë shumë besueshme. E të, për të cilat këto partit politike në Kosovë nuk janë diuni, që po e thom ekskluzivisht për, ju, për juve. Nëse tri partit opozitare aktuale, Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila fuqishëm do të kthehet, Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës bashku me koalicionin Nismën dhe të tjerët, bëhen bashk, atëherë Kurti shkon në opozitë. Edhe pse mund të jetë i pari. Por ligjet kushtetutare të Republikës së Kosovës e ka provuar të shkuarën me LDK në pavarësisht se nuk zgjati shumë pak qeveria, po them që LDK-ja dhe ndoshta lista Guxo, Nisma Guxo e Vjosa Osmanit mund të bëjë sërish diferencën apo nuk mjafton, thoni ju. Jo, more, lista Guxo nuk është kërkun atë hulumtimi, nuk i del fora ajo, domethënë është inekzistente. Po ndoshta është marrë si pjesë vetëvendosjes. Ndoshta është studiuar si pjesë e vetëvendosjes. Në bazë të këtij hulumtimi që unë kam parë, për 100 deputet shqiptar, se ne luftojmë për partitë politike shqiptare luftojmë për 100 deputet shqiptar, se 20 janë të komuniteteve. Po. Në këta 100 deputet shqiptar, tri partitë opozitare mund të kenë 64 deputet. E qartë. Kurse vetëvendosja mund të ketë 35 ose 36 deputet. Dhe nëse këto trija bëhen bashk, atëherë zoti Kurti shkon në opozit. Zoti Sheholli, falenderit për këtë minuta që ndatë me teleshikuesit tanë. Falenderit edhe juve dhe gjithë klanet. Gjithashtu, falenderit, ishim me Fatmir Sheholin, drejt për së drejti nga Kosova, në është bashkuar në këtë komunikim të drejt për drejt. Do të ndajemi për momentin për një hapësirë publicitare. Në orën 21, kemi 30 minutat e informimit për zhvillimet më të rëndësishme. Qëndroni në Klan News.